أستغفر الله. الله جل وعلا يشفع لموسى عليه الصلاة والسلام ضيفا. يا موسى يعلم أن أول من مات عندي إبليس وموسى دي سيباري بكريسة تفتيش تكون أش إبليسي فراسيسة يش إباري تسيدي مباري مكات فكتر سيدة أون أكون سيدراتا بيتغتيبه. فالله تبارك وتعالى فشكر مكاتي ذا جناهي كبري إبليسي انزوري nga mëshira dhe rahmeti ti, enzori nga betëria kjeve dhe e konsideroi tek ai gjelë me gjelar për të vdekove. Po jo lëzër, goditja e parë që Allahu gjelë uala ja jetë më katarit dhe gjunahsharit, fillimisht së muhet zemra, dhe më pastaj vdes zemra, dhe si e ti, fjalet e Allahu gjelë uala i duken para Allah të popullit që kanë qenë para nesh. Andaj ju e shihni o ju lëzni, se dalimi midis ati i cili falet dhe ati i cili nuk falet është ai i cili falet ja ka frikën Allahut subhanahu wa ta'ala se ndoshta Allahu xhallahu ala nuk ja pranon këtë namaz, kurse ai i cili nuk falet bile dhe tallet me falësit njerëzit që bin sejdë Allahut. Pse? Parasysh se zemrën e ka të vdekur. Po dijeni o ju robër të Allahut se gjeja që më së shumti e vdes zemrën është kufri dhe mosbesimi në Allah. Për këtë arsye Allahu xhallahu ala thot në Kur'an amwatun ghayru ahya. Ata janë të vdekur dhe asësi nuk janë të gjallë. I vdekur vallahi, zemrë të vdekur ka vallahi ai njeri i cili e dëgjon fjalën e Allahu xhallahu ala dhe e merr përtallje atë. Të vdekur e ka zemrën vallahi dhe konsiderohet i vdekur tek Allahu xhallahu ala ai njeri i cili e digjon ezani tiri për namaz dhe talet, talet me ezani në atyre gjithërasi. Wallahi i vdekur të ka Allahu të barë, kjo të talet, ajnëri i cili jo vetëm që nuk agjeron, por edhe talet me agjeron.